I kem na, na Kosovarët atje i kena lonë do farë vende që kështu shkojna uh, me Mallëngjimi. po mallëngjimi, do në shkojna unë i kam kështu tri pika, do më që shkojnë, do më mas pari studion të to, që shkojna shohim aty, tani uh, e ke, a i demi për me reklamë ti kështu? Po, liri. Po, Lirisht. se ishin midpoint hajshin gjivreka, me susam shumë të mira, edhe e luta me hungër hamburger, Ato janë pasuria jo. në reqajt, ene, ene e veni trejat, me shku me hungër apollore të rinia, ambëltore edhe edhe ka dhe plot tjera. Së kujtoj aty të xhamia larme për mas, kur të është një shkollë e mesme, është një furë aty i barojnë Gjimnazi. po që aty shkishim ishim të marrë kifle me djatë me sene. Po edhe kështu uh, me shëtitë dhe me, me po na ka lonë shumë uh, omël që thujnë, apo dhe Ja, mirë. me, me po edhe kena shumë shok, edhe jo veç aty, po në të to. Po studi e ka pas qëtë efekt që menojoni që u konë shumë kështu lëvizje strategjike se na ka bu bashkë këtë trojë shqiptare.